Njoftojnë qytetarët e komunës së Gosivarice të hënën më datë 27 orë nga ora 8 e mëngjesit e deri në ora 16 pasdite, i gjithë qyteti dhe fshatrat të cilët furnizohen me ujë nga ujësjellësi i qytetit do të mbeten pa ujë për shkak të sanimit të defektit në linjën kryesore në afërsi të centralit në fshatin Raven. Nga komuna e Gosivarit dhe ndërmarrja publike komunale kërkojnë ngjesë dhe mirëkuptim nga ana e qytetarëve.